Aktoria me flokët e ziza, deri në bel, dhe më pamjen e saj mahnitse duke i si flutur pranvere. Të gjithë spektatorët, bashkë me regjisorin, mendonin sa ajo në çdo qas do të fluturonte në përsken. E veshur si pas rolit që realizonte, u kapër parmakëve të improvizuar dhe veneroj një dritës magjike që undal në fytyrën e saj, duke i hynore. Kujtova sa ajo drita si dritë hënore i ashtoj në urin. Skena i bën më të bukura dhe më të madhërishme aktoret. Ajo luante të ikurën. Sa pika loti i rëshqitën mbi mollzat e faqeve. Në atë qast, të gjithë e kuptuam sa ajo çante me loçkën e shpirtit. U vërshua nga një lumë duar trokitjesh. Edhe unë isha ere. Prandaj, Elin e shikoja si yll, si një femër të guximshme, sepse luante një të fejuar, një të dashuruar, një robresh, apo një fshatare, kur gratë të tjera nuk guxonin as të bëheshin mësuese. Gjatë bisedave të gjata që i bënin pas darkave të dimrit, asaj shpesh i shtrëngoi zemra kur kujtonte nënën e saj. Eli vazhdonte tregimet për nënën e trembur, kur ajo, me parat e rrogës së parë, i kishte bler një dhuratë. Ku i ke marrë këto para? I kam fituar me djers, jam aktore nën. Nuk është punë lehtë të jesh aktore, të transformosh shpirtin në shpirt shtrige apo të bësh grua fisnike. Unë nuk i përkas askuj, vetëm në skenë, në lojë mund të qëndroj dikush për një çast afër meje. Eli tregonte se nëna e saj nuk e kishte kuptuar fare në fillim. Ndërsa ajo, një natë premiere, e uli nënën në radhën e parë me spektatorët e tjerë, të veshur sipas modës parisiene. Ajo ishte mahnitur me të bijën. Kishte duar të rëkitur dhe kishte qarë bashkë me të tjerat. Bleje dhe babaj të ndo një dhurat. E kishte lutur e ëma, pas ishte bindur se e bija është një vajzë emancipuar, një punëtore e ndershme dhe adhuruese e flak të artit skenik. Shpirti rëzëllitës i Elit, brishtësia, feminiteti dhe sakrifica e saj për motrat shqiptare, joshte shumë shoqe tjera, sepse gjithmonë, ne i rinim afër dhe kërkonim nga jo ndo një ndim apo këshil. Problemet e rëndësishme të njeriut shqiptar e rëndonin shpirtin aktores në sken, kur vdiste e ngjallej, kur dashuronte e urente, por edhe jashtë skenës, kur mblidheshim si një tufë dhe diskutonim gjatë. Ajo per logur mirë qmoj nga të gjithë, sepse gjithmonë lufton të keqen. Një pasdarke, Eli u ngrit dhe pa kur farë zhurme, doli në dhomën tjetër. U kthye të meruar nga dhembja kur kishte dëgjuar lajmin se kishte filluar lufta në Kosovë. E ke parandjerti, ju krijuesit keni një intuit të çuditshme. Më thuaj se e ke thënë te motrat. Na rëndoi shpirti një heshtje si heshtje vari. Eli na shërbeu nga një kafe dhe filloi të tregonte rëfimin e pajës së nusës kosovare, kur nënat u afusni në ndonjë nënkrejs të qëndisur nga ojat e Stambolit, thikën me dy tehe. Shikonim me habi Elin dhe kuptonim rëndësin e kultit. Nikoqirja na shikoi me dhembje dhe tha se nuk duhet të shqetësoheshim fare. Ne do ta fitojmë luftën. Për shpëritja jo, me një zot të mbushur me mlef dhe ullë e qetë në koltukën e madhë në skaj të dhomës. Të dashur shikues, e fillova këtë emision me një rëfim, një tregim të shkurtër, të shkruar nga autorja Puntorie Muça Ziba, dhe është me të vërtet emocionuese kur artisti shkruan për artistin, dhe kush më mirë se arsimtarja Puntorie Muça Ziba, arsimtarja ime dhe shkrimtarja e njohur, e ka përshkruar miken e saj, aktoren Elhame Bilali, me këto fjalë. U emocionova edhe unë, besoj u emocionua edhe zonja Eli, e cila është sot për kënaqësin tonë në studio. Është nderi madh për mua që t'ju kem sot në studio dhe të flasim për karrierën tuaj, për eksperiencat e tuaja jetësore, por edhe për t'ju komplimentuar edhe njëherë për këtë gjysmë shekulli punë dhe sakrificë në jetën e artit skenik. Mirëserdhët. Mirësi u gjej shpirt dhe faleminderit shumë. Nikosisht i falenderojmë edhe shkrimtarës tonë të madhe, Puntorie Muça Zibës, për këto fjalë kaq të bukura. Qartë të them, i dëshiroj vërtet punë të mbarë,
Vërtet ka qenë shumë interesant se unë po ato fjalja kam thënë. Jam qudit se si vërtet shkrimtarët i parangjin gjërat. Ndodhi në Kosovë, ndodhi në Shqipëri, ndodhi edhe këtu. Ashtu ishte drama e saj e shkruar, që në të tri trevat tona shqiptare, ajo i kishte përfshi në tekstin e saj, në dramën e saj që e luajtëm në regjinë e zonjës Drita Pelinku, ku morën pjesë të gjitha aktoret tona, po kishim vetëm një mashkull aty, i cili ishte vetëm Sefedin Nuredini, kaljorsin e lumte. Kështu që ne, në realitet, ishte dëshira ime që diçka të bëjmë për femrat. Nga se në përgjithësi, në pa marë parasysh se, do të them edhe në dramën botërore, edhe në të gjitha ka, si të them, mangësi të roleve të femrave. Dhe unë njëherë me zonjën punëtorie u takum dhe biseduam. Ka mundësi të bëjmë diçka vetëm ne femrat, vetëm ne femrat. Mirë për punëtoria su drupe e fut edhe një kaljorës aty. Kështu që shkova, u kontaktova unë me Drita Pelinkun, u deshëm krejt të bëjmë vetëm ne femrat. Mirë për prapë kishëm edhe këtë muzikën që në e bëri, kishëm mashkull, në realitet kishëm edhe skenografin, mashkull ishte Agimi. Por në skenë keni dominuar femrat, gjithsesi? Po, në skenë kemi dominuar vetëm ne, ma shumë. Janë shumë kujtime të bukura, por besoj që duhet kesh qenë një frymëzim shumë i madh për një shkrimtare që ta merr pendën dhe të shkruan, edhe ta përshkruan me pak fjalë, po me atë shumë kuptim tër personalitetin tuaj, dhe unë sinqerisht jam mahnitur dhe nuk dyshoj se do t'jeni një rëfim motivues për gjithë të rinjët dhe do të mahniten edhe ata nga historia juaj e suksesit. Atëherë, zonja Elhame Bilalli, sot është ditë e hënë, kur ne e gjirojmë emisionin, është data 1 shkurti i vitit 2016. Dhe krejt rastësisht, në një shkurt të vitit 1968, ju erdhët për herë të parë në Shkup për ta shkelur drasën e Talias dhe për të mos u ndarë më nga teatri shqiptar. Shumë rastësi e madhe, e shofish, edhe unë u befasova. Si ndjeni pas plot 28 vitesh, qëndrim në Shkup, në kryeqytetin e shqiptarëve të Maqedonisë, dhe pas 28 vitesh punë fisnike, punë impenjuese në skenën e teatrit shqiptar. Çfarë ju kujton ajo ditë? Ajo ditë ka qenë një ditë në jetën time shumë interesante. Për herë të parë vërtet erdha në Shkup dhe fillova të punoj. Në atë kohë u punojshin në tekstin e Adem Gajtanit, Djeli mbrëmjes, Djeli mëngjesit, dhe në regji të Kemal Lilës. Kishin mangësi për një vajzë të re aty, që ta kompletojnë rolin e zanave që i kishin, dhe me njëherë munda roli, dhe me njëherë fillova të punoj, dhe më duke ishte vetja si ëndër, të vish në një qytet shumë të madhë, akoma pa e mbushur në 19 vjetë, të shkelish në drasat e një skenës, jashtëzakonisht e madhe në një teatr me një publik fenomenale, mua është duke vetja si në ëndër. Edhe një gjë më kujtohet pas premierës, duhem të përshëndetem të gjithë, edhe unë nuk disha të tërhiqe mrapa, mbeta në skenë duke u përshëndetur. U mahnita me publikun që kishte Shkupi, teatri Shkupi në atë kohë. Kështu që, qartë të them, po pas ati, si rol më i madh, luajta Ajalën në regji të Mirko Stefanovskit. Ishte teksti Certifikata e kurorëzimit në të Efraim Kishonit. Thash në regji të Mirkos, kështu që këto dy role janë si dy role të para. Dy role tuaja të para. Zonja Eli, besoj ka qenë, nëse më lejoni t'ju drejtojmë, sepse di që të gjithë të rinjët, besoj aktorët më të ri ju drejtojnë në këtë formë me shumë dashuri dhe me shumë respekt.
Në atë kohë, besoj nuk ka qenë vështirë të merret një vendim i tillë. Të vinin nga qyteti i Mitrovicës, që ishte vend banimi juaj, dhe të shpërnguleni në Shkup për të filluar një karrierë artistike. Nuk ka qenë lehtë, besoj në atë kohë, ka qenë një profesion jo shumë i dëgjuar, mbase jo edhe me një nam të mirë, po si lindi kjo dashuri me artin skenik? Si e morët ju guximin që të vendosni të vini në Shkup dhe të filloni karrierën tuaj? Puna ishte kështu që ne në vitin 66 bërëm një qfaqe në Mitrovic, në shoqërinë amatore, në regji të Ademi Kulovsit, ku kisha kolegë tjerë për rreth Dibran Tahirin, Melihate Qenën, Sadedin Prekazi dhe tjerë, po ishte i vetmi rol kryesor ku unë mora pjesë në atë. Kështu që shkrujtë në gazetat mjaft, ku edhe sot i ruaj me shumë dashuri, i kam në shtëpi mendoj të gjitha ato shkrime dhe juran në dorë këtyne këtu në Shkup. Në realitet drejtori e ka pa dhe është interesuar se kush mund të ketë kontakt me këtë vajzë në Mitrovic. I ndjeri Zia Berisha ka thënë nga që unë e kam shoqen nga Mitrovica, do të interesohem unë të bëj kontakt me këtë vajzë. Erdhë Zia, u kontaktuam ne me të dhe thash, pyetja e parë që e kam bërë ka qenë, a flitet Shqip në Shkup? Nga se nuk kam ditë shumë për Maqedoni, për Shkupin në realitet, dhe aju qeshtë apo. Kështu që më thirën, erdha bëra takimin me drejtorin dhe me trupën, dhe vendosëm që unë të filloj me punë në 68, do me thënë tama, me të parin, dytin, 68, që thush jo rastësisht. Përkon me datën e sotshme. Interesant. Zonja Eli, në atë kohë, besoj, ka qenë edhe një lajm i vështirë edhe për familjen tuaj. Më intereson fakti se si e kanë mirëpritur ata, si e kanë pranuar këtë vendim tuajen që të merë një rrugë më të gjatë, një vajzë vetëm 18 vjeçare dhe në atë kohë ku besoj kanë qenë edhe më të vështira kohët, si ja keni dalë me këto paragjykime? Ka qenë vërtet shumë vështirë. Mirë po nga se baba im, dzehtar dhe nana Rovaqepsi ishte, e binda se unë vërtet erdha dhe u regjistrova në shkollë në lartë të pedagogjisë këtu në Shkup, dhe mora, kuptohet, indeksin, dhe i thash babës kështu, do të shkoj në Shkup të studioj. Baba ma bërë i pyetjen, tha, pse në Shkup, tha, kur ka mundësi dhe në Prishtinë. Thash nga se janë nga Shqipëria profesor dhe janë më të aftë, kështu që ta bindë të mishronë. Pasta i thash se duna dhe do të punoj, thash në teatr, pse? Thash do të mirem, thash ndoshta dhe me ardhë, dhe baba pak kundërshtoj, jo pak, po ishte kështu, por pram nga se i thash se do të studio, duhet të kem, thash unë, me qka dhe tjetoj. Atëhere, pak me vështërsi, po prap se prap, kam pas edhe përkrahje nga motra ime, që është me madhe se unë, Feridja, dhe kështu që, ne ishëm e të vërtet shumë fëmi, ishëm 5 vajza dhe 3 djemë. Kështu që pak me vështërsi e kemi pasë ndoshta dhe jetën tonë, ekonomike si të themë, po nuk kemi hjek shumë, prapë. Kështu që sido që tjetë u bindë edhe baba dhe nana dhe unë erdha në Shkup, fillova me punë, nga se nuk kam nevojë të përsëris fjalët e zonjës punëtorie, të cilat i ka përshkruar jashtëzakonisht bukur. Dhe ashtu si që thot edhe në këtë rëfenjë, arsimtarja punëtorie, në atë kohë ka qenë vështirë që femra të bëhenin mësuese, ndërsa Elhame Bilali e shkeli dhe rasën e Talias. Ka pasur atër deficit të aktoreve, vazhdojnë të kejtë deficit ende. Më thoni pak, si u kryua e i shpirti revolucionar, i guxim shumë, ta them edhe feminist, si u skalit kjo shpirt, që t'jeni kaq që vendosur dhe të merë një hapa kaq revolucionar në jetën tuaj? Unë kam thënë sa herë, nëse e donë profesionin, bën që mos. Puna është ta duash. Unë vërtet e kam dashë profesionin tim, dhe nuk e kam pasaj që vështirë të vendosi. Nuk është letë, sot është krejt tjetër,
ku nana e ka përdore vajzën e vetë, e dërgon në akademi, e regjistron, e shoqëron gjatë turneut, e shoqëron gjatë gjirimeve filmike, e shoqëron kudo që të ketë nevojnë, ose nëse është këngëtare, po ashtu, e shoqëron në për koncerte. Kështu që sot nuk është fare vështirë, atëherë vërtet ka qenë vështirë. Profesioni jonë nuk ka qenë në zëtë mirë. Dhe ne kemi bëqëmos që vërtet të jemi të jem të ndeshme në profesionin ton, që ta duem profesionin, të punojm, dhe, si të them, do shambjeta diqka pa thënë, po. Të gjithë ju përshkruajnë si një zonë që gjithmon ka një këshil të artë, për ta thënë. Më thoni se qëfar i këshiloni vajzat e reja, apo ato vajzat të talentuara që ju kontaktojnë dhe mba se kanë dilema atë bëhen aktore ose jo. Si i këshiloni vajzat e reja? I këshiloj, them të din, të aqmojnë në rinin e vetë, të din të aqmojnë dëshirat e veta dhe të duen profesionin që ato e zgjedhin, pa marë parasysh qëfar tjetë, a mjeke, a mësuese, a aktore, por gjithë njëra them duhet të donë profesionin e vetë. Dhe nëse donë të arrinë, do me thanë do të punonë. Me punë arrije gjithë gjë. Mësë të thotë se unë e bëra, po nuk më shkoj mire, mund të alë. Jo, do të hullumëtonë, do të punonë. Sidomos aktorët, nëse skena shumë e quditëshme. Skena vetë i zgjedhë aktorët. Këtë kjartë. Nëse vërtet vlenë, ajo të mbanë. Po nuk vlejtë ajo të hudhë. Publiku, spektatori, du të themë, vetë i zgjedhë aktorët. Se ajë të shefë në skenë, nuk mund të agnjesh, mund të agnjesh vetë vetën, po spektatorin jo. Spektatori mishnohet me ty në skenë, edhe nëse te e donë profesionin, a i vuën me ty. Nëse shefë se dikun nuk të shkon, a i vuën, thotë, a i ka mujtë kështu ndoshta me e bo, ose ta kishtë e bo kështu ndoshta ma miri kishtë dhe ajë. A dinë si mishnohen, që ditësh, edhe them, ata i bëjnë zgjedhjen e aktorit. Ata të mbajnë, duhet të rokitjet e tyre nuk kanë majtë gjallë mua. Unë themë se nuk kam shpërblim më të vlefshmë një jetën time sa duhet të rokitjet e tyre. Dhe pikrisht për këto 28 vitet të plota, ju kam bajtur skena, ju kam bajtur publiku, keni luajtur role të shumëta, e di se një nga rolet më që i keni për zemër është ajo tek drama e Ikura, që përmendet edhe tek livri, nëse nuk po gaboj. Jo, ajo me lidh me nanën, për ndryshe kam shumë role, unë në një mënyrë i kam quajtë si yjet e mia mbi qiellin tim, i kam quajtë si perlat në vargë, i du shumë, të gjitha rolet i du, kështu që kjo e Ikura më ka lidh me nënën time. Ka qenë njëra parë që ka qenë audio. Pa, ajo është. Më thoni diri më tani, sa role keni pasur, nëse veç i keni mbajt o i keni numruar ndo njëherë, dhe cila prej tyre mbasi juve ju ka lënë ndo një përshtypje më të veçantë? Kë i keni më përzemë? Ka shumë role, kam të them, dikun 120 role janë role kryesore, dhe të mesme. Ato epizodiket edhe nuk i kam numëruar, me gjithë që ka mjaftë rolet, më kalan bërës ndoshta me që për herë të parë me bashortin tim kam luajt në Andrën një natë e vere, me la dyqysh më bërës nga se e kisha afer, e kisha partner, e kisha për herë të parë në skenë me te. Dhe ndoshta mund të apërmend edhe atë. Se më lidhi dashuria e teatrit me të, më lidhi edhe jeta familjare me të, dhe unë kështu që kisha dy dashuri afër vete, edhe teatrin edhe bashortin tim. Skena ju ka bërë do të thotë edhe dhuratat e tjera, në këtë rast edhe dashurin si që po e përmendi. Më tregoni pak për këtë moment specifik një jetën tuaj. E di se është një lehtësimi madhë që t'jetë bashkëshorti i profesionit të njëtë. Po, na tregoni këtë histori, se si është të njëmar kjo, po. Është interesant. Unë, them, në gjdo e re është krenare në bukurin e vetë, në rinin e vetë. Ashtu isha edhe unë, edhe Salkoja. Dhe kështu që, them, unë hyshëm dhe dishëm në të njëjtën derë,
dhe nuk e regjistrojshëm njëri tjetrin, nuk kalojshëm, nuk u përshëndetshëm. Dhe kështu që kur erdhi koha të takohemi së bashku, atëherë u shkri çdo akull, çdo bërë mes nesh dhe u bëm bashkë. Kudi, unë kam thënë se kolegëve të mi, ju kam thënë atë kohë se për djalë më të bukur në teatr, nuk ka se Salko ja. Salko shumë i bukur. Njëta gjëra i kam menduar edhe ajnë atë kohë. Kështu që ne në bashku e vërtet teatri. Edhe më dhe Salko. Është një dhuratë shumë e bukur që ka bërë shumë, kena gjithësisht. Shumë. Përmendet që në atë kohë keni qenë edhe studente në Shkup. Sa ka qenë e vështirë dhe impenjuese për juve që edhe të punoni njëkohësisht, por edhe të studioni? Për shkak se i kam bërë vetë të dyja dhe e di se sa e vështirë është, shumë. Po do doja ta marr eksperiencën tuaj se në atë kohë sa vështirë ka qenë që të bëhen të dyja në të njëjtën kohë. Vërtet ka qenë vështirë, shumë vështirë ka qenë, nga se unë u regjistrova si e rregullt. Ato ndoshta e bëra gabim, tu mendu se do të kem kohë mjaft të ndjeki mësimet. Me dhe indjeri Pietro Janura ishte profesor, ka se dishin se punoj edhe në teatr, se të gjithë profesorët, të gjithë studentët, njëkohësisht e ndjekshin edhe teatrin, dhe më tha se e ke shumë vështirë ti mbajsh të dyja, njërin do t'alëshojsh ta, nuk mbajnë dy bësana në sqetull, tha. Tha shu, po unë do të mundohem ti mbajnë zëti profesor, tha. Shumë kam ngulse në atë kohë. Shumë kam ngulse, mirë, po në realitet edhe profesorët të kanë ndihmu shumë. Kam ditë se kur kam qenë angazhuar jam lajmëru se nuk i kam ndjek, do me thanë, orët në regull, nuk kanë mungu në shkrimet e tyre, të thonë se ka mungu në mësim dhe tash më sjapë në shkrimin, do me thanë. I kam pas edhe profesorët shumë të kuptu shumë, jashtë zakonisht shumë. Më kanë kuptu dhe kështu që ja dolja dhe me atë. Dhe kjo është një mesazh shumë i mirë, faktikisht që po përcjellni për të rinjët se duhet të jenë këmbgulës në atë çfarë dëshirojnë. Shumica e të rinjëve ndikohen së tepërmi nga fjalët që u thuhen rreth rrotull, nga pesimizmi që e kanë rreth rrotull. Prandaj edhe emisioni ynë titullohet Motiv. Por çfarë ju ka mbajtur në motiv juve në atë kohë? Dëshira e flakt për të qenë një aktore me nam? Apo thjesht ti bindi prindit tuaj në Mitrovicë që ju keni ardhur këtu për një punë të ndeshme dhe do të ktheheni me nderë? Unë them se puna duhet të punohet me nderë, shumë bukur e the. Unë kam ngulse me të vërtet në të gjitha punët e mia dhe kam mendu çdo herë në mendjen time e kam pasur unë po e mora këtë punë, po e nisa këtë punë do t'ja dalë. Dhe kështu që nuk ka ndonjë punë që e kam fillu dhe nuk kam pas sukses. Pa marrë parasysh në të gjitha çfaqet. I kam thash edhe kritikat edhe sot i ruaj me shumë dashuri, cilat kanë shkruajtur në atë kohë shumë, si gazetat nga Kosova, si këtu që i kemi pas Flaka e Vëllazërimit, si Rilindjen, si Zëri Rini, si Plot, të gjitha i kam. Do të them vetëm është dëshira dhe besimi në vetë vete. Po patë ti besim në vetë vete, gjdo gjithë do të arish. Unë tash mos të them se unë e kam parandje se do të kem familje të mirë, familje të shëndosh, do të kem fëmi të mirë, i kam parandje do me thanë të gjitha në një mënyrë, nga se i kam dëshiru, ndoshta. Se thëmë parandje një është ta edhe ajo, kur ti dëshiron diçka të arish. Dhe them edhe realizohen, si them tjetër. Pra të them, gjdo njeri duhet ta ketë bindje në vetë se do t'ja del, do t'punon, do t'korë sukses. Dhe gjithë kjo kam gullja në sukses, besoj që edhe ju ka sjellur sukseset shumë ta ndër vite. Qëfar mund të naveqonit në këto 28 vite karierë? Si mund të përshkruanit skenën, magjinë e teatrit? Skena është e hatashme. Skenën shumë kushtot, po e shkele. Po e thithe pluhrin e skenës, se unë e them. Ushqeva me pluhrin e skenës. Shpirtin e përkuna, them, në drasat e skenës. Dhe unë groha në dritën e reflektorve të skenës. Kështu që nuk di më tepër çka të them. Skena është vërtet magji e madhe dhe vërtet të mban, të donë
dhe e duash. Po të ndalja ma tepër, do të mduhet ma shumë kohë. Po, them, këto i kam, motot e mija për skenën. Dhe janë mjaft mesazhet bukura, janë moto mjaft bukura që besoj ju shërbejnë edhe aktorëve të rinj, që ju me shumë dashamirësi dhe me shumë respekt i mbani afër vetes dhe i këshilloni. Dhe pikërisht në dramën zyrtare të fundit, ta themi, që u luajt në nderin tuaj, Arseniku dhe Dantelat e Vjetra, që është faqja që u vu në skenë me rastin e pensionimit tuaj për t'ju bërë një përcjellje sa më dinjitoze. Më thoni se si jeni ndjerë në mesin e aktorëve më të rinj? Para se të vi të kjo pyetja, unë do të thëmë edhe diçka. Po. Nuk është se unë isha aktorja e më e mirë në teatr dhe mu dha rast të shënohet me një qfaqe. Ka shumë aktorë të mirë, ka pas edhe parami e shumë aktore të vlefshme, me nëmë, me pesh artistike. Nuk du të them se edhe tani nuk ka du me thanë. Mirë po është puna se unë si duket e pata fatin. Prej diku duhet të fillohet. Do të fillohet ose prej Elhamer Bilalit, ose prej Bajro Shmjakut, ose prej Sefedin Nuridinit, ose prej të tjerëve që i vinë pas meje, me që para meje nuk kanë pas fat që ndodhë kja. Prej diku duhet të fillojnë. Dhe rastisht u fillu prej meje. Nga se ndoshta edhe unë isha njëra nga ato që kërkova, nga se për krahtimin dhe më nxitën më tepër ndoshta Merita Qoqolli dhe Flora Kadriu, nga se ne mendonim të bëjmë diçka privat, mirë po drejtoria kishte menduar, po ashtu në atë mënyrë që të shënohet diçka, dhe kështu që unë dhe drejtori im i dashur, Adem Karanga, dhe Anita Latifi, me kërkesën time dhe me dëshirën aty në kuptohet, u realizu qfaqja. Për ndryshe, vetë njeriu e ka vështirë të bëndë diqka. Unë them se i falemnderohem pashu dhe Ministrisë të Kulturës, i falemnderohem edhe regjisorit tim, këti kushtrimit, i cili vërtet bëri punë të mrekullueshme, dhe është një nga regjisorët më të talentuar që i kemi. Unë edhe unë e mendoj të njëjtën gjasë si ti, është shumë i talentuar dhe din ta hulumton shpirtin e aktorit, din se sa mundesh me dhanë dhe i lumt. Unë i dëshiroj vetëm sukses. E ky nuk është sot i Hoskins. Kush nga qenë kapitani? Ha, ose, po më nga barë të njeri, ha? Që ku nuk e kam pamër ti me. Shtëpia jo më përshëndëron dhe një vend, ku se cili me ndonë se mund të hyrë kur ti tekët. Aj, mos mundot të asitosh, kjo është dhe njëri nga të zotrit e juaj. Dashuri më të me, unë këtë njëri nuk e njëm. Dhe nëse ka ardhur me dëshim për të varrosën në qinjarin ton, e ka shumë ka vrinë. Po, dhe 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 si mund presoj për vetë këtë pranuar si ti e ke njëmuar, zotrim, mos një zekit futur nga tunë, zotë të zbarë. Skinë si në ne kam njëmuar, vërtit. Se a mos përmendoj se po gënjej? E po gënjeri në kështë një është një smiruar nga zotri Hoskin dhe është futur mune tani shtë atërin. Që ma t'ja? Ku është zotri Hoskin, sër? A duhet të kishkur në Panama. Ha, e një marosë? Jo, ako ma jo. është poshtë duke pritur shërbesën një shkretin, për nuk gjithë mas një minutë e lirë me këtë gjonatani në shtëpi. Duke u nisur nga sinqeriteti juaj dhe nga modestia e madhe që keni, unë do doja që të marrë një vlerësim tuajin për brezin e ri të aktorëve. Çfarë mendoni për brezin e ri të aktorëve? Si vlerësoni ata si një aktore më me përvoj? A kemi kapacitete? Oh, edhe si. Ne kemi jashtëzakonisht shumë kapacitet të madh. E kemi një dramë, si të them, një ekip, një trup jashtëzakonisht me vlerë. Janë shumë të mirë, janë të gjithë të shkolluar. Kanë shpirt aktori, të gjithë. Nga se unë vërtet i qmoj shumë dhe kam shumë besim në ta. Këto pa marë parasysh se çfarë do tjetë. A do tjetë antik, a do tjetë dram, a do tjetë, çka do tjetë, këto do t'ja dalin çdo herë në kryet, dhe atë me suksesin më të madh që kanë. Janë shumë ambicios.
janë shumë të vyshëm, janë shumë hulumtojnë, gjatë gjithë provave ato hulumtojnë, dëbojnë, kërkojnë, kjo është mirë kështu, kjo s'është mirë kështu, e bëjmë kështu, ose se bëjmë kështu. Janë shumë janë të mirë, unë shumë kam besim në ta. Dhe Zoti që kemi një trup të shëndosh. Dhe nuk dyshoj që këto fjalë të mira që thatë për ta do t'ju japin edhe më shumë shtys dhe fuqi që të vazhdojnë me punën e tyre dhe besoj që edhe ata do të kenë një eksperiencë dhe një bagazh të gjërë, ashtu si që keni edhe ju eksperiencën që besoj, e keni bërë dhe më tani. Unë kam shumë besim, nga se tash është shumë vështirë ku janë të punu, është me dëvërtet vështirë. Ne një procesin e tavolinës e kemi kalu në teatrin e Bajrushit, në teatrin e fëmive, nga se nuk kishëm hapsir në teatr ku jemi tani në komedi. Po, në teatrin e komedisë. Po, nuk ishte hapsir fare. Dhe kështu që edhe ato e kanë shumë vështirë. Dhe kur filluam me mizasken, atër u hudhëm në teatrin e komedisë dhe i falemdorohem shumë edhe Bajrushit, që gjithë herë gjindët në ndihmë të teatrit, nëse kanë nevoj, po kjo është punë reciproke, mes teatrit tonë dhe teatrit të fëmijëve, po ashtu, dhe theme kanë shumë vështirë tani, dashë Zoti sa më shpejt të rindërtohet teatri jonë, dhe të kalojnë atje, dhe atëherë do të kenë me dëvërtet se çka të punojnë dhe si të punojnë. A ju ka ngelur pak pengë që shfaqja ju e fundit nuk u bë në skenën e teatrit shqiptar? Po, në teatrin e komedisë? Ta dish se po. Këtë, s'ma ka baskur këtë pyetje, por unë në mërëndësim time, vërtet e ndjej që nuk mujta. Nuk patë mundësi që të presim dhe sa të ndërtoj teatrit që ta shfaq në shtëpin time atje, se i di kur janë bu temelet e teatrit. Në vitin 70, e di kur është bërë hapja e teatrit në atë, nga se unë kur kam marrë ka qenë në një teatr improvizuos dhe në një skenë improvizuose dhe ka qenë gëzimi madhë për ne kur u hapë teatri. Ishte një godinë me dërtet për ta kënaqë shpirtin atë ko. Sot ka edhe godina tjera që janë me vlerë, që janë më të mira se godina jonë, mirë po, ajo është e jona. Ajo është autoktonja jonë. Unë e kam në lagje teatrin, kështu që është me të vërtet oaza e lagjes dhe besoj shumicës e fëmijëve të lagjes në është krijuar si tradit nga që kemi pas teatrin afër që të shkojmë, të vizitojmë dhe ende kemi dashuri për teatrin. Besoj që atër familjet kanë shkuar më shpesh në teatr, kanë shkuar si të organizuar, si familje kanë vizituar teatrin, ndërsa sot kjo tradit pak është zbehur, por shpresoj me të vërtet që të rinjët ta rikthejnë këtë tradit dhe t'i qasën sërish teatrin. Edhe unë kisha apeluar të rinjët, se më bukur është të vinë teatr, të takohen me shok, me shoqe, të moshave të tyre, të njohin njerëz, se mund të ndodhë, me vite nuk janë takuar, ndoshta me ndonjë kolegë apo shoqe, apo shok nga studimet, dhe ndodhë që në teatr shifen. Teatri është një qendër e kulturës, është një djep për të gjithë. Kështu që them apeloj të vinë ma shumë, të nifen me zveti ma tepër. Unë them se në teatr njeri fiton vetëm dashuri. Nuk mund të fitojnë ndonjë urrejtje. Teatri nuk ja u shkatron mushknit, si ja u shkatrojnë lokalet ku mbyllen dhe ku tymosen me kohë të gjatë. Nuk thamë se s'duhet ta bëjnë edhe atë, po pak ma pak ta bëjnë. Por teatri gjithsesi ju ushqen edhe mendimin kritik, sepse gjithmonë shfaqja ka një mesazh, shfaqja ka një bërtham në vete që të rinjve ju mundëson edhe një mendim kritik. Po, është, si të them, është si kur ta lexosh një roman. Ti mrena natës nuk mund ta shfletosh romanin, ta lexosh prej faqes së parë deri në fund. Ndërsa vjen e shef një shfaqje të duket se si kur e ke lexuar një roman, ke parë një jetë, ke përjetuar një gjë, se është tjetër është teatri, teatri të sjellë në dashuri, një magji afër aktorit dhe në mes të spektatorit. Ndërsa filmi është tjetër, teatri ka ngroftësinë e vetë.
për shkak se e ke edhe aktorët përballë dhe emocionin e merr më të ngrohtë. Atëherë zonja Elham, unë do dëshiroja që tani të kalojmë në pjesën e fotografive. Janë disa fotografi shumë të bukura që ju i keni sjellur për ne. Janë momente të ndryshme, të këndshme nga jeta skenike, por edhe nga jeta, ta themi, personale, momentet më të veçanta të jetës, ato momente që besoj edhe zonja Elhame i kujton më me kënaqësi. Atëherë të fillojmë me fotografitë e skenës. Fotografinë e parë e kemi fotografinë nga shfaqja e parë ku ju keni interpretuar. Atëherë më tregoni pak për rëndësinë kësaj fotografie dhe çfarë emocioni ju sjell? Kam sjell emocion jashtëzakonisht të mëdha. Jeni me perukën e bardhë. Po, jam në rendin e dytë ashtu, me perukën e bardhë, nga ana e ime, si të them, nga ana e ime e majtë vjen ashtu e treta. Dhe rendin e dytë është i pari regjizori, i dyti është shkrimtari Adem Gajtani, dhe afertina është, më duket po, dhe Fetah Mehmeti, ma dhe i vi unë, dhe afer me është Lieze Tomi, afer Lieze Tomit është Antoneta Kovacevic, dhe poshtë, mendoj, në vazhdim është Vera Joza. Poshtë e kemi Meserete Qavollin, Përshpëricën tonë Shqipe Lokajnë, dhe është Rëba Qepsia jonë. Dhe i mbani mend të gjithë kolegët të gjithë i mbani mend me emër dhe mbi emër. Cilin rol e keni luajtur në këtë shfaqje? Cili ka qenë? Kjo ka qenë roli i parë imi, të thash, një zan mali, ku kjo ka qenë një shfaqje ku është bërë fjalë për hakmarrje. Dhe kështu që ne si zana aty kemi qenë zana bamirëse në atë mënyrë. Kështu që kjo më kujtohet mirë. Mende i ka qenë edhe tjetra qfaqe, me njerë mas kësej, apo më stëmë paralelish me të që është përnuar edhe certifikata e kurozimit, të thash. Po, po, që e përmendur. Po. Atëherë të vazhdojmë me fotografinë e dytë. Është një fotografi e veçantë për juve, sepse jeni për herë të parë në skemë me bashkëshortin tuaj. Po. Është Salkoja, mande vjen Leze Tomi, dhe unë në skate jam, po. Kjo është ëndrrën një natë vere, kuptohet e Shakespeare-it, në regji të Kemal Lilës. Unë e lusha Elenën, ndërsa Salko e lunte Lizandrin. Çfarë emocione ju ka sjellur kjo dramë? Kjo dramë na solli jashtëzakonisht emocione të fortë, të mëdha, nga se thash ishëm për herë të parë në skemë me bashkëshortin tim. Kështu që edhe rolin që e lodhësha ishte një vajzë dashuruar, në realitet, po ashtu në njëjtën mënyrë, do të them, si unë që isha e dashuruar në Salkon. Dhe isha shumë e kënaqur që zbashku e ndajmë skenën me Salkon. Të kalojmë tani tek fotoja tjetër. Është një foto e bërë në Shqipëri. Jo, jo, në Shqipëri është po këtu. Në vitin 1970, për herë të parë patëm kontakt me teatrin e Tiranës. Erdhi një delegacion nga Tirana në teatrin tonë, dhe kjo është e ndjera Violeta Manushi, aktore e madhe e teatrit shqiptar në Shqipëri, dhe unë, shifet se shumë e rejisha në atë kohë, dhe ne dyja në atë kohë unë njohëm, dhe kështu që mbetëm shoqe të ngushta deri vonë. Dhe ne i bëm kontaktet e para me teatrin e tyre, kështu që erdhë edhe regjizori i parë nga Tirana, Kujtim Spahi Vogli, ku vuri në skenë në karnevalet e Korçës. Më vjen keq se unë kisha dhe materiale tjera, nga se mos ja unë ngarkoj emisionin me fotot e mija, nuk sola ma tepër. Gjithsesi është kënaqësi të shohim dhe eksperiencat e tilla. Dhe ne kështu që me karnevalet e Korçës dhe me të ikurën bëm një vizitë në Shqipëri, një turne shumë të madhe, dhe kështu që prap u takuam me ta. Ajo ishte hera e parë që teatri jon e shkeli tokën e Shqipërisë.
në këto dy qfaqe. Dhe kishëm e dërtet një, kishëm e them një turne shumë të madhe, mandej ishte edhe një gjë që njerëzit nga se me vite nuk kanë kontaktu me të afërmit e tyre, e bëm kontakten edhe me familjen. Nikosisht edhe unë e njoha për së herë të parë kusherit e mija tje që ishin, dhe jam shumë e lumtur. Shumë nga farefisit jynë nuk ka pas kontakt me ta. Kështu që unë e vura kontakten e parë me familjen tonë atje. Aktrimi, besoj, skena ju pas ka dhënë edhe mundësi shumë të tjera në jetë, satisfakcionet të mëdha. Shumë. Dhe janë gjithsesi emocionuese edhe për neve, brezin e ri, që jemi pak larkë ndoshta nga jo kohë dhe nuk mund do të imaginojmë barierat e tila, por ja që të tila kanë ekzistuar dhe kanë kemi fatë që nuk jetojmë në një kohë të tilë. Keni fatë. Edhe unë them, ju lumë që jetoni në një kohë, jarë zakonisht të mirë. Dhe kur të tekët, i hyp makinës dhe shkon në Tiranë. Absolutisht. Kudo në vende tjera, por konkretisht ishte fjala për Shqipërinë. Për Shqipërinë. Atër të kalojmë tani tek fotografitë tjera që ju i keni sjellur nga eksperiencat e jetës tuaj. Kjo është një fotografi është, e prindëve. Po, e prindëve, mi nana dhe baba, të cilët me të vërtet më mungojnë shumë, cilët çdo kush i don prindëve vet, po unë kudi unë mendoj se kam qenë shumë e lidhur me ta dhe pasi veç e kuptu në profesionin tim edhe më dhanë për krahje shumë të fort pas taj. Besoj nuk ka qenë asë për ta një vendim i lehtë që të pranoj një profesion të aktores ndoshta për shkak se rrethi ka pasur paragjykime të mëdha. Po, rrethi vërtet ka pas paragjykime shumë të mëdha. Dhe gëzohem që i keni luftuar këto paragjykime dhe jeni motive dhe për vajzat e reja që sot mbase ngurojnë për shkak të paragjykimeve të njëjta. Tani janë zbutur paksa, por megjithatë ekzistojnë paragjykime të tilla për profesion. Të vazhdojmë me fotografinë e dytë. Është një foto shumë emocionuese. Kjo është foto nga martesa jon në vitin 1974. Ku ne dashurin ton e kurorzuam me martesë. Kështu që... Çfarë ju reflekton kjo fotografi? Si të them, i marë të gjitha ndjenjat dhe dëshira që i kam pas në atë kohë, dhe që pastaj i fitova një siguri në jetën time, se nga kjo bashkërsi, lindën edhe tre fëmijë, ku vërtet kam Edipin, Linditën dhe Sonain. Dhe në lindjen e parë, unë e fitova një mburje, se për herë të parë u bëna nënë dhe thësha vetës, a e din të tjertë se qëfarë kam bërë unë, që në gjeni është të jesh nënë. Nuk di përshkru ato ndjenja, ato janë ndjenja famoze, të jesh nënë dhe të kesh një foshnjë në duart të tuja, kështu se ndjenë se diçka të madhe ke bë. Dhe pastaj nga kjo pasuri, nga tre fëmijët tuaj, lindën edhe një prit dëmbesa, dhe po, më dyshoj që familja mbetet pasuria juaj më e madhe, lumturia juaj më e madhe, i keni sidhur edhe fotografit e një përve dëmbesave. E di që në këtë foto ka dhe balerina, ka artistet vogla, me që i kam intervistuar një herë. Ta themë se kjo është me vërtet nipët dhe mbesat i dhanë një kuptim të madhë jetës time. I dhanë një jetë, këtu e kam mbesën më të madhe, Anikën, mbandej Sara është Amaja, Elina dhe me i vogli Muhameti. Këto të katër të atë morën me balet, ndërsa këto të dy të voglat e vazhdojnë akoma. Dhe uroj që të kenë një famë si të gjyshes të tyre. Faleminderit. Dhe një eksperiencë të tillë të gjerë artistike. Faleminderit, zemër. Vazhdojmë edhe në fotografinë tjetër. Këto i kam nga djali, është Ajani, është Asia dhe e vogla Liana. Janë shumë të bukur. Shumë të bukur janë. Ajani e kisha në premier, ku më soli lullet dhe
më ktheu 20 vjet mrapa. Kur më lindi, mendoj kur djalin e kisha përpara, dhe më kujtoj moshën e tij. Kështu që jam shumë e lumtur që i kam. Dhe them se pasuria më e madhe imja janë këta. Dhe dashë Zotit i kem me jetë dhe të shtohen. Besoj edhe motivimi i çdo njeriu, motivimi më i fortë është familja. Unë jetën e kam ndarë në 4 etapa. Them, jeta fëminore, jeta rinore, jeta martesore dhe me thënë, dhe nën aty, dhe e 4-ta është si gjyshe. Dhe them se më duke se kjo është me lumtura. Nuk di, kjo është pasuri me të vërtet e madhe për njeri unë. Madje kam dëgjuar se të gjitha nënat tonë se më të dashur janë niprit dhe mbesat se fëmijët. Është e vërtet? Nuk e di pse. Ndoshta është edhe një gjë se si erë e nuk e mujtë të t'ju kushtoj shumë kujdes fëmijëve. Për shembull, unë i kam lanë ndoshta me 10 ditë nga se kam shku në turne, i kam lanë vetë, për t'u i falemderuar prindve të Salkos, cilë ju kanë qëndrua afer, dhe bashorti im me ta, dhe nuk e kam pas ndoshta qaq vështirë të përjetoj, se më kujtohet 10 ditë them të shkojsh në turne, që mungojsh fëmijëve, është shumë. Kështu që këtë kohë tani që e kam, e kaloj me nipa dhe me mbesa. Kanë bërë edhe fëmijët tuaj një sakrificë të madhe dhe besoj që kanë qenë edhe ata për krasit tuaj gjatë gjithë kohës, për krasit të mdhej. Shumë. Unë i falimderohem edhe bashortit tim, edhe fëmijëve të mi që kanë qenë në gjendje të më kuptojnë dhe që çdo herë më janë gjindur afër, kur unë kam pas ndonjë rol, ata kanë qenë në gjendje të ndihmojnë. Tash mos them rolin e fundit, them i falemderohem. Po ashtu nusës time e Gresës, e cila në mëngjesin edhe dreken e kisha të ajo, derisa punojshën në teatrin e Bajrushit, edhe i falemderohem po ashtu edhe vajzës Linditës, e cila dreken nga shtëpia e vetë e sjell këthe unë, për ta ngrënë, edhe bashortit po ashtu dhe Sonajt. Ato ishin vërtet një harmoni e plot. Them edhe Edipi, po ashtu më kanë nejtë shumë afër, më kanë nejtë shumë më kanë për kra. Dhe jam shumë e lumtur që i kam. Atëre, zonja Elhame, dhe nga dalë po kalojmë edhe tek pjesa e fundit e emisionit tonë, që janë ato pyjët e shkurtra që unë ja drejtoj musafirit dhe gjithmonë presim përgjigjet sa më të sinqerta. Cili ka qenë roli që ka ndikuar në personalitetin tuaj? Tash unë do të përgjigjem pak ma shumë. Unë jam ajo që jam, jam një femër. Mirë për nga se unë, kur loz, jam dikush tjetër. Kur vesh atë kostum, bi trupin tim, atëre jam aj personalitet që unë do të loz. Në personalitetin tim, ndoshta kanë ndikuar të gjitha rolet, ndoshta edhe asnjë. Një përgjigje shumë interesante. Cili ka qenë momenti më sfidues kur mbas e keni thënë dorëzohem? Ka pasur ndonjë moment të tillë? Jo. Nuk kam dashur të dorëzohem asnjëherë. Kam shku vetëm përpara. Dhe këtë shembull po që duhet ta ndjekit të gjithë të rinjët. Kur dështon një aktor? Kur nuk punon. Aktori po s'punoj, dështon. Jashtëzakonisht thash, nëse ti punon, e mbizotron rolin tëndë, mishnohesh me të, e thash edhe ma herët, se nuk mund të agnjesh vetë vetën. Nuk mundesh. Aqë ma pak e gnjen publikun, thash. Dështon vetëm nëse nuk punon. Absolutisht. Cili është satisfakcioni mëj madhe jetës tuaj prej artisteje? Ndoshta dashuria që e keni gjetur në skenë. Edhe po. Mire the. Çfarë është lumturia për ju? A lumturia për mu më e madhe është familja. Unë them karriera është karrierë, për njeriu nëse e quen karrierë të madhe, atë unë e quaj vetëm familjen. Ajo është karrierë më e madhe. Do me thanë, mështë të mashtrohemi të ngajnë mas karrierës dhe taljan familjen anër. Unë shresh ju them vajzave të reja, them. Shifni,
karrierën bëni, po kërkoni edhe bashkort prin ta gjeni, edhe ato qeshin. E gjenë të ta ili, e gjenë. Është plotësimi shpirtërorë, gjithësi, jemi të mangët nëse nuk plotësohet edhe ai aspekt. Cili është motivi i jetës tuaj artistike? Kush ka qenë motivi që ju ka sjellur deri më sot? Plot 48 vite punë. Vullneti. Vullneti ka qenë motivi im. Dhe them që vullnet duhet të kesh. Vullneti dhe dashuria. To janë dy gjëra. Dhe pyetja e fundit, një këshillë e artë për brezin e ri. Cila punoni, është këshilla juaj e artë, receta e suksesit? Punoni, dashuroni dhe nuk ka dyshim se suksesi vjen. Në ku mund të kishte një mesazh më të bukur për mbylljen e emisionit se sa ky? Punoni, dashuroni dhe suksesi gjithsesi se do të vjen. Po. Zonja Alhame Bilali, unë ju falenderoj nga zemra që ishit pjesë e emisionit tim. Nuk dyshoj që këtë pozitivitet që mbartë tek unë sot, e keni mbartur edhe tek gjithë të njënje që në ndjekin për mes ekranit, dhe uroj që t'ju kemi me shëndet të plot, edhe viteve të ardhshme, t'ju kemi edhe në skenë, juve me gjithë pozitivitetin dhe dashurin tuaj. Unë ju falenderohem shumë që ndatë kohë për mu, jam shumë e lumtur, dhe ju dëshëroj vërtet sukses në punën e juaj, ju dëshëroj çdo të mirë dhe ju falenderit shumë. Ju falenderit edhe juve për kohën dhe gatishmërinë që t'jeni sot për para auditorit tonë dhe të ndani rëfimin tuaj të suksesit. Ishte shumë kënaqësi. Gjithashtu. Atëre, mirë të dashur, unë ju përshëndes nga këtu për të lënë takim sërish javën e ardhshme me storje të tjera motivuese nga mysafirë të tjerë. Bashkë miru pafshim.